Uljam Zeneli dhe vinga Lushnja, do ta fitoj Moderzi, do ta fitoj Mishala. Bismillahirrahmanirrahim, Mishala e fitoj. Jam Ronaldo, vim nga qyteti Korçës. Kam ardhur këtu me shokët e mi. Ato janë budallë fare. Ja që vim nga italiani, njën e ti pëlqen flokët, tjetëri rrit duke u debeluar. Unë këtu në Itali kam marrë çelësat e makinës time edhe një kostum për të tregur vëmendjen e femrave dhe një libër nga Kelini. O Messi! Që bërë mu? U që a fundi? Ajo është budal fari, iku nga Barcelona. Po së është një stim bëllusaj. Është budal fari, mos më pëlqe. Ajo është idiot fari, nuk jeton asë në Barcelona. Parisi nuk e pëlqen. Ue, që buri e që buri? E buri e që buri. Ja se dita veu. Më ka suar mamaja, më ka suar shumë. Qëfar të bërë, mos të zini? Shaj t'i bërë? Shaj t'i bërë, mos të zini një marë? Që të sohë? Kësë dini? E kam unë kubë, do t'a të fitoj unë. Uhu. Ma e pak të shërë vajtë kubën, mërë? Po se fitova unë atë kubë, e të regoj unë ati në shirëva një gotë mutit ma të tufit, është taj për kubë. Deshti dhe shafë në lumat, deshti dhe shafë. To janë budale fare, unë jam me zgjuari këtu, po më stisha unë. Qa që t'ini, vërë? Haj, daj t'ju të qoj unë ju lumej. U se shumë u vërë sirë, vërë? U lumat. Ju s'dini asë gjemë, asë gjemë nuk dini, haj t'ju të qoj unë, haj t'ju të qoj unë. O harri, ku për një qoj një? Harri, o... Pari, ti e di rrugën apo lesht e curët? Kam shumë frikë, kam shumë frikë. Pëllë ma për masu benik shtu ju, mua më kam shuar gjyshi. Duke më shu si fiksuar, bo. Harri, e mëre, e një mënjëri të mërë, shajtë me. A mëre, që a mënjëri, një tish për di rrugën mërë, e friksion bires, he? Kishte, Big Bad i kampion dhe për sot takojmë episodin tjetër.